Ndodhemi në Muzeun Arkeologjik të Akademisë së Studimeve Albanologjike, një institucion I cili është krijuar më një herë pas luftës së dytë botërore. Në këtë institucion ndodhen 2112 objekte të çmuara, të cilat I përkasin tre periudhave të rëndësishme historike që studion shkenca e arkeologjisë. Në sallat e muzeut janë ekspozuar foto të lidhura me materialin e ekspozuar sipas çdo periudhe, si dhe dy harta. Njëra paraqet sitet arkeologjike të gërmuara nga arkeologët në vite nga periudhat më të hershme, që nga stacionet paleolitike deri në periudhën para pushtimit turk, ku është dhe fundi I koleksionit të muzeut. Kurse harta tjetër paraqet shtrirjen e fiseve ilire në antikitet. Pranë çdo objekti, brenda dhe jashtë vitrinave, janë vendosur etiketa që tregojnë vendgjetjen e tyre. Kjo mundëson vizitorëve të njihen me gjurmët dhe gjeografinë e qytetërimit të territorit mbarë shqiptar. Përveç objekteve të ekspozuara, Muzeu Arkeologjik I Tiranës ka një fond rezervë me më shumë se 17.000 objekte, të cilit I shtohen çdo vit materiale të tjera nga zbulimet sistematike arkeologjike. Në 5 sallat e muzeut janë ekspozuar objekte nga prehistoria deri tek periudha e mesjetës. Mjaft interesante janë këto objekte të cilat vijnë nga kështjella dhe vareza, sidomos nga vareza e famshme e Komanit, që konsiderohet si halka e vazhdimësisë nga kultura ilire tek ajo mesjetare. Qëllimi kryesor I këtij seksioni është të dëshmojnë që ilirët nuk romanizuan, por ata vazhduan të jetojnë në të njëjtin territor duke trashëguar të njëjtën kulturë materiale dhe shpirtërore. Ky institucion është edhe një laborator I punës kërkimore-shkencore për studiuesit dhe studentët e arkeologjisë.